Filon edhe kjo sfit, drejt në sport 2 e vlefshme, por gjirën e kumal, super. Balti është Halili, arin dhe përtoj Kryeziu, vjen kjo arkim Zhaga Zetot, shof tiju tani. Më do tirot nga Ajta, Plani dytë, kjo goditje devijohet jashtë. Edhe njerë momenti. Vjen kjo arkim i ti, po e shojmë Simonovski, goditja. Është pritje nga Leo Trem Recepi, nuk ka gol. Është vape madhe për momentit, e kësa këto ishte mundësia që po ati. Nga djata vjen kjo arkim i Sadriu, rrezik atje. Mjaft mirë të kombinimi edhe njëherë, tjetër Kryeziu po e shohim në thellësi, Paftiu nga Plani i dytë, çfarë mundësie. Shpërdorom Blend Paftiu. Është tjetër shans i ardhur për dritën, por që shpërdorohet nga Blend Paftiu. Edhe njëherë tjetër këto. Namani, mjaft mirë për Krasniqi, po e shohim këtë mundësi Krasniqi. Është tylla, nuk arrin të realizojë. Trim Recepi, edhe njëherë tjetër kjo mundësi. Nuk shkon topi brenda. Krasniqi. Arrin të pasoj të Paftiu. Krasniqi mjaft mirë këtë kombinim. Bën opsion e tira Krasniqi, jashtë. Gjeli hapësira për të goditur, është tira e dytë. Paftiu. Avancë para Paftiu, një të për Simonovskin, po shojmë Simonovski, driblon për tjerin Simonovski. Shpëton Halili Porto. Vjen nga skuadra e dritës, por e shpëton Halili. Leo Trim Recepi në fakt dhe portën e ti. Karkimi ti në shtyllën e parë, Tolovi. Ja tani Kryeziu me të majtën blokohet gjuajtja. Përkohet penalti. Nuk sinalizon që shtu arja zgjë. Aksion tjetër tani për Ferizaj. Përshojë. E Don Sadriu avancon para, vjen ky arkim, largon Besnik Krasniqi. Edhe njerë momenti kur lojtarët e dritës kërkuan penalti. Këtu ishte në duel me Ergon Hysenin. Pastaj ishte kundër Solmi në anën tjetër e Don Sadriu. Që vrapoj për 60 metra, dribloj Paftion, por nuk e gjithi askënd. Sa Krasniqi të vjoja top në këndor. Penalti është për dritën. Dërhyrje e pale juar ajo, Ergon Hysenin dëshkohet me... Lisët Krasniqi, kjo goditje 0-1 drita. Shënon në minutën e 68, penaltia edhe njëherë. Leo Trim Recepi në njërën anë, Besnik Krasniqi në anën tjetër, drita. Topi në qendër, Paftiu, goditja e ti, jashtë. Mundësia 3 që po atisot për Paftiu. Edhe njerë gjuajtja e ti, nërsun ishë në anën, tjetër Besnik Krasniqi, prapon për 30 metra. Êshtë kjo arkim dhe Simonovski, goditja me të parën jashtë. Nuk shënën lojtarin nga Macedonia Veriore, Marko Simonovski. Balë për balë me portierin Leo Trim Recepi. Disë Verizaj. Vjen kjo goditje jashtë. Nga Edon Sadriu. Edon Sadriu, to përshkon jashtë dhe mbetet rezultati 0-1. Lekson Shabani. Kjo arkim, devijohet penalti për Ferizaj. Minuta e 85 në ditë, do të arishoj me edhe njerë tjetër arkimi Shabanit në zonë. Luajti Sadriu dhe loja me dorë nga Ilir Blanc. Për balti, Faton Maljoku. Nisët Shabani, kjo goditje 1-1. Para zonë Ferizaj. Minuta 86 në deshës, inkuadrua në loj. Realizon golin e ti të 5 në karirë. Në 5 në deshë.
Selmani. Nuk ka ndëryrë të palijuar thoteri don po Dvorica. Kundër sulmish në anën tjetër Ramush Ramadani për ballë Maljokut. Ramadani, kjo goditje për Bys Perisaj, minuta 8-10. Është pozit jashtë loje. Nuk ka gol. Është pozit jashtë loje. Ja momenti. Është pozit jashtë loje për Ramush Ramadani. Kartoni kosh për Arnor Morinën. Për shkakt protestave ndëshkot me të kuq Arbnër Morina. Shumë i revoltuar në këtë qasë të përshuaj. Kemi tensione mes dy shtabeve tani. Arbnër Morina protestonte. Edhe njerë kartoni verë, pastaj vazhdoni protestat në ndërshkot me të kuq, Arnor Morina. Goli anulohet, 1-1 është rezultati.